që një situatë krejt e papranueshme. Po për e papranueshme deri në ekstrem. Un nuk kam qenë përjashtuar. Një grup deputetë nuk ka qenë përjashtuar. A e dini që qëllimisht kam komunikuar dhe me drejtuesit e kuvendit që na lejonin të futeheshim brenda. Zhvilloi seanca dhe ne nuk lejoheshim futeheshim brenda. Jo, sufutëm, ne u futëm pasi do të momentin e fundit të seancës. Sepse nuk na lejonte garda që të futeheshim brenda. Dhe kontrabandoi një papërjashtuar mbante. Jo, jo, jo. Ja ta them, e bëj është shumë e thjeshtë. Po ju skeni të më hyn nga dritaria. Jo, jo, nuk tentova ty te dera dhe i kam bërë thirrje atyre të gardës që nuk mund ta lejonin sepse kuvendi është vendi punës. Jo juve, po grupi tjetër i deputetëve. Është vend para ata që janë përjashtuar. Është thjesht, shumica e deputetëve që ishin për të hyrë brenda nuk kishin ata të përjashtuarit. Jo. Ishte në pritje. Ishte nën kryetari i kuvendit e tjerë. Tani çështja e unë mendoj që veprimet e përjashtimit janë tërësisht absurde siç po shkojnë gjithë. Jam dakord me këtë, por në momentin që janë përjashtuar, në momentin e zgjidhjes së kësaj çështje, ti nuk mund të ma lësh mua si deputet. Nëse ti ke marrë një veprim karshi deputetëve, i drejt apo i padrejt, ekzekutimi i këtij vendimi është i jot, ti nuk mundet pengosh. Do të thuash deputetët e Partisë Socialiste ajdin 4 gjysmë. Fare thjesht ti ndiq të gjithë protokollin për hyrje në kuvendin e Shqipërisë. Ato oficerët e gardës e marrë shumë mesazhe për aty. Me prek oficerët e gardës. Ata zbatojnë urdhra tani. Mentor, edhe një herë, mos i ish komandant policie, janë edhe në pozitë e keq që ata jo vetëm ekzagjeruar, është jo vetëm ekzagjeruar. Jo vetëm ekzagjeruar, po është e turshme kjo që ndodh në kuvendin e Shqipërisë. Ka më shumë gardistë në kuvendin e Shqipërisë sa ka deputet. Gardistët ruajnë autoritetet, nuk kanë të drejtë hyrë në sallën e seancave plenare të karrigut të deputetëve. Ne po e tejkalojmë dhe për më tepër, fal ta mbaroj, lutem. Vëre veten në pozicionin tonë. Unë do aty në sallën e kuvendit. Biles, unë besoj që ti je arsyeshëm. Që ta dish, i kam kërkuar fjalën sepse kryetaria tha që nuk ka fola si nga opozita, i kam kërkuar fjalën kryetares për të folur sipas rregullave procedurës dhe nuk më është dhënë fjala. Sepse këtu nuk ka më, këtu janë mbyllur syt. Këta janë kundështarë dhe nuk do lejojmë brenda, këta janë tanë do lejojmë brenda. Dhe kjo nuk shkon. Sepse dëgjoj, nuk ka kujtëre veroje. Çdo lloj mundësie që krijohet brenda. Nuk po them për bashkës duhet ty tek banalitetet, po e kam fjalën. Majoranca duhet përjashtoj opozitën. Gjithmonë mund ta përjashtoj majoranca opozitën. Se i ka numrat në gjitha komisionet për ta përjashtuar, po. Them diçka. Ti e përjashton që mu për se gjithë kjo që po bën opozita është skenar dëshpërimi. Ose skenarë në shumës dëshpërimi. Çdo gjë që po bën, sepse po të kishte, po të ishte bardhë një vullneti popullor për ndryshim, apo nuk do bënte këto skenar, jo me lampa, jo me djegjen e këtyre, jo me karriget, jo me përpjekjen për të hyrë me forcë, jo me gjetur dyer, me gjet bunkera, me gjet bodrume. Dhe e përjashton mundësinë që ndonjëri prej atyre mendon që me poshtëruar, për shembull kryeministri, na ministra duke hedhur boje me edhe e përjashton atë që mund ndodhi. Po shikoj, që garda, garda mund të vendoset edhe për të bëtur këtë. Jo, shikoj, ato janë, ato gjëra e kanë ndodhur. Ato gjëra kanë ndodhur. Garda i ka detyrat e përcaktuara me ligj. Dakor? Sa, do ta lejoja? Jo, garda nuk ka detyrë me ligj të mos lejojë deputetin. Duhet të futet një deputet i përjashtuar nga seanca? Po atëherë, ma gjej pak zgjidhjen se fare ti je vetë njëri i shtetit. Atëherë ndërto një korridor kontrolli, për kush duhet hyje, kush duhet hyje, që ti mos mbengosh te dera aty brenda. Po ti shtym para. Unë po ta them, vendimet janë absurde për pikërisht për të ndodhur kjo situatë. Shikoj se un kam bindjen që çan dohet në kuvendin e Shqipërisë është e qëllimshme. Unë mendoj që drejtuesit e kësaj qeverie janë të prirur që të mos ketë parlament funksional. Edhe ajo patjetër. Dhe ky është problemi. Patjetër jam dakord me ju, po kam shtymë që edhe ju nuk jeni interesuar për absolutisht jo dhe e kam thënë mendimin tim edhe sot. Se unë e kam tërë mendimin sot që ne duhet institucioni ku vëndit është institucioni me i rëndësishëm për opozitën se është vetëm institucion ku bën pjesë ku duhet ndërtoj racionale raport me shqiptarë. Debati nuk është thjesht me Edi Ramën, debati edhe marrëdhënia është me opinionin publik. Por duhet vim, mos shikojmë pasoja, duhet shikojmë shkakun e gjithë kësaj. Shkaku i gjithë kësaj është se ne nuk kemi më parlamentarizëm, sepse qeverisja është mbi vendosur mbi kuvendin. Ti thuash kuvendin që nuk ndërton komisione hetimore, kjo është një marrë që nuk mund të ketë vend ku nuk zot vend. Pse? Është detyrim, është detyrë konstitucionale kuvendit. Ti thuash opozitës, më fal, ti thuash opozitës. Jo, ka qenë gjykat kushtetues, sepse ka pse ta çojmë.
Că e ka dhënë vendimi gjykata kushtetuese. Për të thuash opozitës që unë ndërtoj komisionin bipartizan dhe të votoj unë ty, jo ti antarët e tu, është e papro. A diti që edhe unë jam sot antari komisionit të komisionit. Po jam jo i votuar nga opozita. Jam i votuar nga mashtranca se çoj një ditë në kuvend, miratoj emrat që deshte dhe kaq. Dhe jo s'është formë, jo Sokol, e para formula ndodhi pas prishjes me ata pse çero vetëm 2 minuta. Formula është proporcionale, dakor, dhe gjithë përfshirëse. Që do tot si pas peshës proporcionale është përfaqësimi në Kuvendin e Shqipërisë. Pesha proporcionale ka të bëjë me numrin e deputetëve në Kuvend. Jo, jo, ashtu. Po tash vjen keq se Sokol kam kaq deputetët nga burojnë. Edhe një herë, jo, nuk është Kuvendi nuk është i partive, është i deputetëve. Ajo, se biles një deputet. Po të them se ja po ta them sistemi sot deputetët janë nga partitë. Sokol, deputeti në momentin deputeti në momentin që merr mandatin mund deklaroj dhe pozicionin e saj, pozicionin e vet kundër partisë. Po, deputeti në vendimin e saj e tij nuk është i ndërvarur nga partia. Unë është në një komision bipartizan. Në një komision bipartizan. Si është formula? Është, formula ja ta them, nuk është majorancë opozit. Nuk është multipartizan. Jo, multipartizan. Multipartizane. Është bipartizane, sepse ti nuk ke një faktor politik gjithmonë, dhe dy faktor politik. Ti mund të ke shumë faktor politik. Atëherë, po thoni kështu si thoni ju, unë zgjedh një faktor politik minoren, e quaj bipartizan, dhe pasaj të gjithë rregullën e funksionit arrim të analizoj vendin bashkë. Sepse ka dy vota. Jo, ka të drejtën e vetos. Po pra se ka. Dhe vetoja është veto opozitare. Pse është e drejta e vetos? Në mënyrë që ti mos qosh në mënyrë të njëjshme në komision apo në parlament. Nene apo akte të cilat nuk janë miratuar me konsensus në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Në qoftë se ti e bie një faktor minoren në drejtim dhe në bashkëkryesim, ai shërben këtij qëllimi të vogël, nuk i shërben qëllimi opozitar. Qëllimi është që duhet të ketë një konsensus të opozitës, si në drejtim dhe në vendimarrje, dhe një konsensus pasaj të majorancës. Majoranca e ka se është e unifikuar, dakord, ka një subjekt politik. Opozita ka më shumë se një subjekt politik. Jo, ka, jo, jo, ka më shumë, po pra, ta pa dyshim, ka më shumë se një subjekt politik. Atëre, logjika e thjesht, dhe besoj bjem dakord, është që nuk është se sa i Zoti është ai që është bashkëkryetar Sokol. Me logjikë jam me ju. Se sa i Zoti teknikisht, sa i Zoti është politikisht po ti përbash. Është e para. Nga pikpamje ligjore po të flas dhe unë. Po s'ka pamje ligjore. Nga pikpamje. Fatmir, je dakord me ndryshimet kushtetuese të vitit 2008? Po nuk je dakord se i ke votuar kundër. Sokol, janë 50 deputetë që kanë votuar po. I ke votuar kundër, je nga të paktë deputet majorancë atë. Po kam qenë kundër atë. Jeni bindur të votuar kundër. Pse ke votuar kundër? Sepse, domethën, ka sjell te parlament që sot. Po pikërisht pra, sepse në këtë parlament nuk janë njerëz që zgjidhen nga populli, që zgjidhen kryetarët. Luli, që zgjidhet Saliu, që zgjidhet Edi, që zgjidhet Sokol, ai do logjika është ka 52 herë nga 50 firma të firmosura të deputetëve se si duhet bërë përfaqësimi në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Dhe gjithë ideja ka qenë që duhet jetë dhe përfaqësues dhe proporcional. 50 firma deputetëve duhet bënin çdo njerëz të ngurtë. Kë formacion politik do përfaqësonte zoti Ojë? Një formacion të ri politik të quajtur ku diun flas kot. Gjep, rregu pra boje. Jo, jo, jo. Në parlament është mo. Po se ke. Është një formacion. Po ai quhet grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Jo, jo, se këto janë edhe një herë. Divorci i PD-s është i tmerrshëm. Sepse këtu ka një gjë që do të thonë gjykata nuk vendos kush është partia. Gjykata, gjykoni komisioni i reformës zgjedhore. Dy antar më kanë. Doja Lulit, dy antar kanë. Jo, s'kan dy, kanë katër. Ka katër, ju sa keni? Po s'ka rëndësi. Mor, unë jo më karen si sa keni. Më tepër se sa, e para njerë. Njerë, sa keni? E, një. Ti një. Një. Petrit Vasili. Një, një më një, një. Si një? Një, një, një ka, vetëm Petrit Vasili është. Një. Një ka dhe, dhe PDU-ja, një. Por sa janë gjithë në total? Një, një bra, edhe një, pastaj ka. Tre i ka kjo pjesa e bardit apo dhe tjerve. Tre. Dhe katër i ka pjesa katër, lume. Ata bëjmë logik minimale me shifra, sa me shifra. Sa jene, deputet ka Zoti Basha në kuvend? Po nuk është kështu pra. Po kështu është pra se po ta themun që është kështu. Po nuk është shumë se është e Partisë Demokratike. Sokol, kam 30 vjet që merrem me reformën zgjedhore apo si. Ajo parti, ai grup parlamentar, ju dini shumë, ka dalë në zgjedhjet e 2021, ku Partia Demokratike ka fituar. Po s'ka rëndësi mo, ti mund të katandisësh nga parti majoritare, nga i parti majoritar për parti minoritare, po për shkak se ti ke deputetë. Çfarë lidhje ka kjo? Kjo nuk mund të funksionojë kuvendi në numrat që kanë ardhur në datën 21, sepse nuk është, ka nuk është problemi kuvendit, as problemi shqiptarëve, jo, jo, jo. Që sot Partia Demokratike ka një problem divorci që nuk e ndat dot si ti ndaj pronë. Kjo çështja është që kjo derisa çështja është diku është problemi. Çfarë do bëj ai thotë? Problemi kjo i takon Partisë Demokratike. Nuk duat të marran. Divorci nuk mund ta. Jo, asu të marran. Gjyqsa, gjyqtor, me thënë vërtetën, Fatmir, ndjesë ndërpres. Un kam bërë debate, nuk e di ka qenë mentor apo jo. Kam bërë debate shumë forta me SPAK-u tre përfaqësues të majorancës me të njëjtën argument, që është argumenti logjik. Këta kanë shumë se deputetëve,
këtyre ta kanë bashkëtarë. Dhe ma kanë shpjeguar politikisht, juridikisht, kam pamja e funksionimit parlamentit që nuk e ndryshojmë dot të rregull e para, sepse as posti i bashkëtarit i takon Partisë Demokratike. Tani më thuajini, kush e ka Partinë Demokratike? Jo, edhe një herë, posti i bashkëkryetarit. E ka Luli pra. Posti i bashkëkryetarit. Jam dakord me ju që logjika të çon që posti i bashkëkryetarit. Do të kishte rokat midis vendit të Oerdit dhe të pse është vendosur? Jo, mos më intereson as Oerdi as Alibeja, bon fare. Ajo çka do të them është një gjë. Pse është i blefshëm vendi i bashkëkryetarit? Se këtë s'po arrim të analizoj. Vendi i bashkëkryetarit. Jo, ka të drejtën e vetos. Po pra, se ka. Dhe veto është veto opozitare. Pse është e drejta e vetos? Në mënyrë që ti mos qosh në mënyrë të njashme në komision apo në parlament, nene apo akte të cilat nuk janë miratuar me konsensus në komisionin reformës zgjedhore. Në qoftë ti e bie një faktor minoren në drejtim dhe në bashkëkryesim, ai shërben këtij qëllimi të vogël, nuk i shërben qëllimi opozitar. Qëllimi është që duhet ketë një konsensus të opozitës si në drejtim dhe në vendimarje, dhe një konsensus pasaj të majorancës. Majoranca e ka, se është unifikuar, dakord, ka një subjekt politik. Opozita ka më shumë se një subjekt politik. Jo, ka, jo, jo, ka më shumë, po pra, pa dyshim, ka më shumë se një subjekt politik. Atere, logika e thjesht, dhe besoj, bjem dakord, është që nuk është se sa i zoti është ai që është bashkëkryetar sokol. Me logjikë jam me ju. Se sa i zoti teknikisht, puna sa i zoti është politikisht po ti përbash. Është e para. Nga pikpamje ligjore po të flas dhe unë. Po s'ka pamje ligjore. Nga pikpamje. Fatmir, je dakord me ndryshimet kushtetuese të vitit 2008? Po nuk je dakord se i ke votuar kundër. Sokol, janë 50 deputetë që kanë votuar po. I ke votuar kundër, po. Je nga të paktë të deputetë majorancë atë. Po kam qenë kundër atë. Kishin bindur të votuar kundër. Pse ke votuar kundër? Sepse, do të thon, ka sjell te parlament që sot. Po pikërisht pra. Sepse në këtë parlament nuk janë njerëz që zgjidhen nga populli, që zgjidhen kryetarët. Luli, që zgjidhet Saliu, që zgjidhet Edi, që zgjidhet Sokol, ai do logjika është ka 52 herë nga 50 firma të firmosura të deputetëve se si duhet bërë përfaqësimi në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Dhe gjithë ideja ka qenë që duhet jetë dhe përfaqësues dhe proporcional. 50 firma deputetëve duhet bënin çdo njerëz të ngurtë. Një formacion politik do përfaqësonte zoti Ojë. Një formacion të ri politik të quajtur ku diun flas kot. Gjep, rregu pra boja. Jo, jo, jo. Në parlament është mo. Po se ke. Është një formacion. Po ai quhet grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Jo, jo, se këto janë njerë. Divorci i PD-s është i sepse këtu ka një gjë që do të thonë gjykata nuk vendos kush është partia. Gjykata nuk vendos. Keep going. Do e para një gjykata nuk vendos se kush është Partia Demokratike. Dyta parlamenti los me faktin se kush jetë Partia Demokratike, Biles në fillim u tha, bini propozimet, ja quam dhe nuk u miratuan, dhe unë nuk e kam se duke sigur është personale. Për mua në qovë se Zoti Enkeleda Libej garanton konsensusin e palës dhe jo veprimin e njarshëm, letri Enkeleda Libej. Në qovë se Agron Duka e bën më mirë se këta dy, letjet Agron Duka më tjetë dikush, apo të Shamir Shej e bën më mirë, tjeta imo përfajsu si opozitës. Si bashkëkryetar, se këtu ngelet se kush e ka, kush parti, se kush merr kredo. Këtu dalim tek ajo pika që nuk më përgjigjet. Po. Varianti i parë ishte ajo që thatë ju mentor që edhe unë kam analizuar që është një nga variantet. Pra, fakti që zoti Bardhi ka shkuar atje, ka marrë një mesazh apo dikush tjetër mund të thonë një shuplak dhe thonë, "Okej. Okay, atëherë po vazhdoj rrugën time, temi të interesave të mia politike." Nuk ashtu do. Por a mund të jetë sepse në thelb të diskutimit të zjarrt që po bëjmë me Fatmirin është fakti që Partia Demokratike nuk është. Nuk është politikisht, nuk është elektoralisht, nuk është me shifra, nuk është me numra, nuk është me frym, nuk është me ide. Po e dëgjoja pak më herët zotin Basha. Do të thënë, ne flasim, ne jetojmë në një botë që nuk e kuptojmë, ose zoti Basha është një botë tjetër që nuk e kuptojmë ne. Atë jemi konsekuent kolegë. Dhe këtu është problemi. Ai se zoti Basha që foli që kur bëri Edi Rama reformën zgjedhore me korporatën, këta ishin korporata, se Partia Demokratike nuk ishin ata, Partia Demokratike ishte jashtë etj etj. Më thoni ju, kë Parti Demokratike përfaqësuan këta në komisionin e fundit të reformës zgjedhore? Asnjë. Sepse nuk ishte Partia Demokratike, Partia Demokratike i përjashtoi këta, po quhet sikur ishte Partia Demokratike dhe u bën ndryshime skandaloze të reformës zgjedhore, një nga ato është çështja e koalicioneve paraprake. Edhe në këtë rast, është shumë e rëndësishme për të qenë konsekuent. Do të thonë, Partia Demokratike dhe vullneti i votës opozitare, sido që të jetë, pavarësisht nga sistemi, është me numrin më të madh të deputetëve në Kuvendin e Shqipërisë për Partinë Demokratike. Jo vetëm që kanë dalë nga PD-ja, po dhe nga koalicioni me PD-n. Them diçka se me që ju, zoti me dyu, folët për koherencë. Në fakt, duhet ta keni edhe ju koherencën. Jo, i them me dyu, sepse ju, pse kërkoni federatën? Sepse federatën ju e shihni se mërusi minimal të përbashkët të funksionimit politik, apo jo? Normal. Në kuadrë zgjedhje. Tani,
siç po duket, juve nuk po e gjeni emrusin minimal të përbashkët mes vete kur vjen puna te ky komisioni bipartizan, se po ta kishit gjetur, atëre mund të rrinte, pa nuk do ishte çështje personi, pa Ali Beaj apo Bylyk Bashi, po do ishte çështja asaj që përfaqësonte. Pra ju nuk po arrini vetë që ta gjeni emrusin e përbashkët mes vete që Ali Beaj të jetë Bartës i kërkesave tuaja. Dhe nga që s'po e gjeni, ju po e shndroni luftë për persona. A ka besueshmërinë Ali Beaj apo që përbashkët? Dhe kur ju nuk falë. Do e kanë problemin. Prit, po, kur ju nuk. Opozita sot bashkohet vetëm një pikë, që nuk duhet të jetë Zimbardo. Prit, se nuk e përfundova. Jo, se kam. Nuk e përfundova shqetimin. Unë biles kam bërë propozim. Ta nuk arrin gjë. Kur këta nuk arrin dot. Të gjej një emrus minimal përbashkët mes vedi, pra të kraut opozitar. Ë 7 ngjyra të ylberit që janë kraun opozitar. Pse duhet pretendojmë që këta kanë qasje? Ato s'kan lidhje me ylberin. Këta pse duhet pretendojmë që këta kanë qasje konstruktive që duan vërtet këtë reformë zgjedhor me palën tjetër. Pra nuk arrin mes vete një herë. Publicitet dhe më një herë fjala për Fatmir Mediu, i cili gjithashtu duhet të përgjigjej pak se kundër idesë së Fatmir Mediu, dhe të temit kraut opozitar. Ka dalë sot, edhe Dashamir Shehi, rikthehemi pas pak.